Duke përshëndetur arritjen e dakordësisë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vucic për mënyrën se si do të zbatohet marrëveshja propozuar nga BE për normalizimin e marrëdhënieve mes vendeve të tyre, presidenti i Shqipërisë Bajram përmes një postimi në Twitter e konsideroi këtë dakordësim si një garanci më shumë për paqen, stabilitetin dhe të ardhmen e rajonit në Bashkimin Europian. Duke falendëruar BE-n për ndërmjetësimin dhe SHBA-n për mbështetjen, Begaj shprehu besim të plot se garantët e dakordësimit do ta bënin marrëveshjen bazë dhe shtojtësën e zbatimit të detyrueshme dhe të zbatueshme nga palët. Ajo çka u arrit në Ohrit të Maqedonisë u vlerësua edhe nga kryeministri Edi Rama, i cili uroi që marrëveshja pa nënshkruar të kthehet shumë shpejt në një realitet të ri të pakthyeshëm mes Kosovës dhe Serbisë, shqiptarëve dhe serbëve, Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Europian. Le të shpresojmë se djalli nuk fshihet në detaje dhe se marrëveshja për të cilën është rënë dakord, por që nuk është nënshkruar, nuk është një tjetër dredhi ballkanike. Përndryshe, kjo do të ishte një arritje historike që do të lajmëronte një pranverë të shumë pritur në marrëdhëniet mes dy kombeve më të mëdha ballkanike, shkruajti Rama në Twitter.